Unë dua shumë të uroj që në ditën e Europës, Komisioni i Reformës Drejtësi do të votoj në parim draftin për të qelë rrug diskutimit brënda një kornizet përcaktuar në parim të gjitha neneve të draftit të një reforme historike e cila faktikisht na kalon nga ky stacion tranziti në fluturimin e negociatave për të ulur përfundimisht në aeroportin e Bashkimit Evropian. Nuk do të ketë absolutisht asnjë amnisti për askënd që në të gjithë këto vite i ka shpëtuar drejtësisë. Pika që u bë objekt diskutimi dhe që shumë kush me drejtë mori me shqetësim sepse shfaqej në formën e një amnistie, tregon vetëm që edhe miqtë e partnerët tanë që na mbështesin dhe na ndihmojnë me shumë dëshirë dhe vullnet janë të gabuar. Në këtë ditë, festa dhe reflektimi të 9 majit për Bashkimin Evropian, gjej dhe njëherë forcën të bëjë thirrje gjithë politikës shqiptare për të miratuar atë që quhet dhe kyçi i çeljes së negociatave, kyçi i zhvillimit të këtij vendi, i rikthimit të besimit që qytetarët shqiptar duhet të kenë te sistemi i drejtësisë në këtë vend dhe uroj që reforma në drejtësi realisht miratohet shumë shpejt në ditët apo në javët që do të vinë. Shqipëria nuk do të mbetet përjetësisht në këtë tranzit, ne duhet të nxitojmë sepse realisht rrezikojmë të humbasim avionin e radhës, rrezikojmë të humbasim destinacionin ton final.